Që ushtari po që. A e kon në UÇK e kon? Po. Ti lufta. Jeta e mas luftë kon katastrof. Po ka që më ngonë hiç. Hiç po ka besën. A, zoti mi. Ka janë kushtet shumë pleshta. Sa për me ato veteranit? 204 euro. Çka me hongër, çka me pi? Rrima, bërlloki, mua e veç që ka mundësi kur gjë ma shumë prej te s'po lypi, hiç. Veç. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në fshatin Koretin, komuna e Kamenicës. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë pja trokasim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëdita. Qysh je? A je mirë? A je mirë? Si, apo jo? Qa po ban? Si, si, a je mirë? Mirë, faleminderit. A u lodh? A Ka unë? pak. Kena dalë me vizitu pak. Po, inshallah Allah e madhe. Pa merak. Hajde bërë. A je mirë? Në më thonë se mirë, jo, po në më thonë. Qysh e ki emnin? Imerli. Imerli. Mbiemnin? Krasniqi. Krasniqi. Sa vjeç? 49, 50 gati. 50 vjet. Me kanë jeton këtu, Me Imerli? grua, po, për fat keq gruan këtu se e kam ka shku prom 10 vjet. Vjen shumë keq. Me gru, veç me gru jeton, Po, a? veç me gru, veç me gru. Fëmija ki? S'kam, ja, s'kam. S'keni fëmijë. Ja, s'kam. Okej. A je të punu diçka, Imerli? Jo, valla për momentin. Ja, se jem të marrë infuzione, do terapia shumë shtira. Pse çka ki? Po kam shumë, shumë dhimbje të rëndë. Mm Komplet trupën është. Po thu 49 vjet i ki, a? Po. Sigurt? Gati. Se ka të të gati, veç gati. ka të të. Aha. Fëmijë si pasa fol zoti. Hajde bërë. Po, të po ina mara po. Ja, fëmijë se më ka falë Allah, që 20 vjet gati më martum, fëmijë s'kam. Hajde ina Po, mara, çka, edhe bojna po, laf. Allah e ka ndorë, jo. Po, normal. A e di ma mirë. Hajde. Mirë se më edhe. Mirë se të gjeta, faleminderit. Faleminderit shumë. Hajde, urdhno. Qëre, ky shtëpi që shpeshe, Aha. më kanë maru dajt edhe meshtë. S'ka më kanë bo që një 8 vjet. 8 vjet. Që 8 vjet i minda. Po. Dajt edhe meshtë më kanë imu edhe të kush kush ka pas më qik. Dajt edhe meshtë më kanë bo shpin, tarasën e betonën, të atje më ka qitë një parë Shefqet Selmani i derveshve, djali i derveshve. Zoti i Po shpërbleft. më ka metë që të gjysë edhe për një shpajt edhe për një mlojë, s'po kanë valla. Ne me leti ke në spital kur të kena thirr, a? Ma herët, kanë thirr për zyrës aty. Herë në spital e herë ku po mojnë me nejtë. Ma shumë në spital që të shpia. Po. S'po A je marr të shit. marrë farë sociale apo E pensione? marrë veteranin. Veteranin se që ushtarin po që. A e kon në UÇK e kon? Po. A, Tri lufta, mashallah, e ne po tri mashallah, lufta. Mashallah. Zoti të shpërbleft për E kontributin kom që bo ke për dhënë. popull, e kom bo për këtë tokë, jo për të sen. Mashallah. Se kom bo për pare, po faleminderit më kanë shu që veteran, faleminderit shumë për që. Që s'ka këna konë informuar për këtë pjesë. Zoti të shpërbleft. Në cilën brigadë i kon? Në cilën Më brigadë? konë ushtari komandant Calit, ka? Ka jem konë ushtari e rebeli, Mohamed. Po. A na afrot atë fotografi të këshiru? A je këtë, a është në gjitë? Jo, komplet nuk hiqet, po me ram po. Me ram, po, me ram. Kësi jem dalë A van? në zonë Gjergjeshit, në shi speciale me konë. Cili jeti? Ha? Ky këtu, a? Po, Majtaka ke kon, a? Majtaka? po. Zoti të shpërbleft. Qysh po jeton tash, Emele? Allah e me jetu një varjete që mos ja pofra kërkuna. Një varjete mos ja pofra kërkuna veç. Gruaja qysh është ajo me shëndet? Gruja edhe ajo smut, po edhe ajo e bun pak ato prej tensionit, prej golëve në jezë, qështu. Po. A pas ka shku 8 vet, a? Po edhe ka shku prom se e kam një djalë, ma shumë vjetë e kam pas, Aha. e ka ba dy një prom, ma shkoj me lonë, me thonë, ma shko, merë dhe keq edhe shko, se edhe nuk jam me kom të dek, po i smut po. Po. Një kërë, një kërë barne, e ti më nga po, s'po dikon i kam. Jo, s'po dikon pas kam jam, ata më gjysë. S'ka të bi qyrë. Në kom qa ki, e ke vra, a çka? Ja, kam kam operacion. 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 Kallzëm, qysh u kon jeta jote mas luftës? Jeta e mas luftës Për një, katastrof. për një çlirimtari. Jeta e janë, jeta e mas luftës kon katastrof. Njerë kom jetu të dajt në Prishtinë një 7 vjet. Aha. A ke këtu i përdora? Keq se i përdor. Këto një kom jetu në Viti një 2-3 vjet. Aha. Këto një marrë komunë të Vamnis Humel. Korridor, qitu Romi, qitu unë. Me qitë grua, kom jetu një, një vjetë. Po. Tani kom marrë të më një shpi Romi, më ka pru sociali, mm -hmm. edhe këtu katastrofë. Këtu një me shpia në gjithë po, po gjenë heq, po edhe me hangër, s'po ka që me hangër heq. Heq s'po ka besëm. Kanë ardhë kushtet shumë pleshta. Mm. Kanë ardhë më dikur më nimojnë, katonar shumë nimojnë, faleminderit për tyne. Fshatarë të shumë nimojnë. Mm -hmm. S'ja hupi kurrë nderën, po. po. Sa vjet i ke pas në luftë? Po, ku jemi në luftë, jemi shumë i ri, unë. Sa? Kosovës. Diku një 14, 15, 15, ose 8, 18, ma shumë, ma shumë shumë kuas. Mm. Po, kur jemi sefte. Po. E tani kom kur vje, Preshevën, Maqedoninë. Mm, edhe ne po. Aty në konë ushtari i Maliq Ndrecës, mm -hmm. në konë toger në zonën e Allashevcit. Okej. Okay. Po. Zoti të shpërbleftë. Po. Këto shpenzimet e rrymës e këto, apo më një mi për të ku, apo më Rrymën që bërë dhe bërë, që e kërë që kom pagu hiq, po. që s'po ka pare. Mm. S'ka pare. Sa për me ato të veteranit? 204 euro. 204? Po, ka me qatë, po, me keq ato jetën, ja? Me keq që bon veç barë në mujtë. Mm. Me qka me hongër, qka me pi. Po. Rryma, bërllogi, që që më ka me pagu e 200 e diçka euro, s'ka, mm. s'ka me pagu. S'ka. Komuna, të ka dalë ndihmë diçka? Komuna më me vaklu ka pak ndihmë, po jo, ku me gjithë qa. Mm. Jo, ku me gjithë qa. Jo. Tash qysh pe kalon ditën, ça po ban? Masi me punu s'po punojshe po thom. Jo vëlla e sen. Qysh pe kalon ditën po thom. Ditën a? Herë më thirr një shoq, herë vjen me ishe me pi kafe sa ma hek mërzinë. Mm. Herë dikush, herë dikush qështu. A keni ndihmë të vazhdueshme prej dikujna? Ja, jam ndihmë vazhdueshme s'kam përdu jo. veç pej, pej veteranit, edhe pej Allahit kur do me nimu një herë. Kush do një herë, se ndihmë vazhdueshme nuk. Sa po të bëhen këtë si ilaçe? Sa po 100 euro ose 2 herë në muaj. 100 euro. Tani jo rryma, jo buka, jo ajo, jo kjo. Jo rryma, jo buka, jo ujë, dale mushin kikët, në që këtu si kutë me pi qka kise, mm. jam i punim, më pra që jam bashkë, jam komplet i punim. Po. E nuk u doj. Kam probleme prostata, shapet, ja kam nisë prostata, kam probleme të shumë. Mm. A të ka met naj kujtim prej luftës a veç ajo fotografi? Po no. Prej luftës po tham, a të ka met naj kujtim tjetër diçka a veç ajo foto? Ja, a ke mujt me rujt diçka? Ja, veç kjo foto. Veç foto, ja. Që kjo foto, edhe një shoq më ka dhuru një një furë tash prek, po mm -hmm. tash nuk e di ku ka palu gruja, ku ka palu, se tash muj me të rrejt. Po. E s'më po dalë me halako, dhe mm -hmm. se ti ku palu. E që ato një furë më ka dhuru një shoq, mm -hmm. edhe që ajo, të sen, kur gjë ma shumë. Po. Se jam përzi, memoria u përzi pak, pej po. probleme, pej mërzia, pej smujës. E që Zoti t'rujt, edhe njëherë të falenderoj për kontributin që ke dhonë në luftë. Po, unë, unë e falenderoj Nëse njerëzit nuk ta din, Zoti sigurisht ka me ta ditë. Inshallah. Zoti shpërbleftë. Inshallah në kush e din, nuk e harron inshallah. Amin, amin. E për juve shumë faleminderit që jeni për mu të i kam. Aman që ta me e qenë, e me le. Faleminderit. Allah ju shpërbleftë. Janë 300 euro, janë prej mërgimtare. Ata i kanë për ty. Edhe gjithë atyne që që kontribuojnë. Amin. Faleminderit shumë, Allah ju shpërbleftë. Atë mërgimtar edhe juve. Amin. Allah inshallah çkani e mirë në shtëpi e në familje u bjen. Amin. Edhe me anë me ty e kemi ble, e inshallah ata të mas nuk ju harrojnë asë familje, që na ndihmu inshallah. Edhe na, si shoqat, po edhe njerëz që na përcjellin këtu. Këre, une, une, s'kam më dahtu mas bari kam të tu një qike motrës, një gruës me juve. Ja. Atë mire Bonjoku. Po. Nëse atë kujtohet, nuk e di. Sëri. Edhe një prej Presheve, një tjetër për cila ka kontaktu, tash janë dy aty cila ka kontaktu, nuk e di. Mm -hmm. Unë të kom thirrë ty, me bisedu me ty drejt për drejt, që se edhe të kom besu, po edhe ishe njeri vendos, e unë gjinë vendos i du shumë. Faleminderit. Edhe gjinë më bë mirë se i du shumë, se vetë jam fetar, po edhe falë në xhami. Mashallah. Edhe i du gjinë fetar, se edhe dajt komplet i kom fetar. I kom dajt Prishtinë, të më. Okay. E, Mua veç që ka mundësi kur gjë ma shumë prej te s'po lypi, hiq. Mm -hmm. Veç që të balkon me ma ndrejt një bashkëpalë që ty edhe një këmdoj, ma më të më ujë që kam rena. A ujë po të hen? Po më ka met gjysa, po të Okej. Do më thonë që të kërkesë e ki. A? Që të kërkesë e ki, po kërkesë, ma shumë për të hallë që i ki me ushqime me ilaçe. Po, po që të kërkesë, po kryesore kërkesë. Për shkak t'ujit që po të hekan shpe. Po, ma të kërkesë që atë e kam ma të madhe. Okej, që tash i tregon ti para kamerës krejt. Po. E mandej besoj me emër Zotit kur të sheh dikush ka me ardhë me ta kry. Po. Inshallah. Kjera që të më nimojsh. Veç thom faleminderit prej Allahit dhe prej teje. Zoti të rujt. Sa dhe pa mirat prej Allahit, as nuk min prej meje, as prej teje, veç prej Allahit. Ai që shpërblen, shpërblen për Allah, me të Allahit. A jep numrin e telefonit për ata po. që dojnë me të nimu, me pas numrin po. Thuje numrin. 045 Aha. 354 859. Qatë numër shumë të qaj numër është jam. Numër jam nuk guxon me librit kur dajmë online. Kallzoja pak shpinë qysh e keni gjendjen e shtëpisë. Shpinë gjendjen e shtëpisë unë kam edhe keq, s'kam çam me të rrejt. E ti ofrojnë ushqime deri te dera, mandej I tregon pra pjesën jashtë ato. Këtu e kam një dhomë, këtu e kam një dhomë që e kom pa ndrejë, as i kom pas dy motra, po njona, njona më ka vdek, pe kanceri që 7 vjetë. Po e lanë qëtu se më nevojitet tash mu. Këtu e kam dhomën e fjetës komplet që ma ka dhuru miki jem kur më ka maru shpinë. Allah e ta shpërbleftë, ajo, ajo është Ajo e ndjerë, po unë jam gjallë, Allah e ta shpërbleftë, ja Rabbil Alemin, komplet dhomën ma ka dhuru mu, kur më ka maru shpinë. Këtu e kam, këtu e kam një shpajzë, sa që jam detyru edhe endë, edhe gjitha t'i shti këtu se s'po kam ku me i lanë, shka këtë janë shpajzë i kërkova për jashtë. Këtu ma e kam banjën, nështë që këtu e kam banjën. Nuk bam që mirë, po ka edhe ma keq, po Allahi ka dashtë, i ka putë në të mirës. E qëtu, qëtu ju kërkoj unë juve, qëtu më maru një farë shpajzit të vogël, te qatë të dumohon, qëtu, e një mloj, që shka që mos me mhi ujë që ka. Se që që i ka ba ujë, e ka my kejta, pse, beton e ri, si ma ka shuaj Shefqet Selmani, i lagjës Dreverve. Ma shumë kërkesa unë s'kam, veç muj me ju faleminderu që jeni mundu të këtu për mue, Allah ju shpërbleft, Allah ju rujt, ty e ata kolegët e tu, e gjithë zarfin e mërgimtarit.